Rreth 163 prokuror nga i gjithë vendi më 7 nëntor do të votojnë për zgjedhjen e shefit të ri të prokurorisë për ndjekjen e krimit të organizuar dhe korrupsionit. Për herë të parë, zgjedhja do të bëhet sipas ligjit të ri për prokuror publik, që do të thotë se kryeprokurori do të zgjidhet nga votat e kolegëve prokuror. Prokurori republikan Lubomir Jovetski sot u ka dërguar letër të gjithë prokurorëve që të votojnë sipas bindjeve të tyre, pa ndikime dhe presione. Vlerësoj se kjo mënyrë zgjedhjeje jep një mundësi direkt që me votën tuaj të ndikoni në përmirësimin e situatës në prokurorinë publike. Prokuroria themelore publike për ndjekjen e krimit të organizuar dhe korrupsionit është një pjesë rëndësishme e strukturës së prokurorisë dhe pozita e personit të parë të kësaj prokurorie është e fuqishme, por edhe me shumë përgjegjësi. Në gar për shef të kësaj prokurorie janë 4 kandidat: Vilma Ruskovska, e cila kandidon për mandat të dytë, ndërsa Islam Abazi, Edmond Neziri dhe Desa Paunovska kandidojnë për herë të parë. Pyetëm prokurorën Ruskovska se përse vlerëson se meriton edhe mandat të dytë në krye të prokurorisë për ndjekje të krimit dhe korrupsionit. Nga raporti i Komisionit Europian për vitin 2019-2022 në fushën e drejtësisë, vetëm prokuroria për ndjekje të krimit të organizuar dhe korrupsionit është vlerësuar me notën më të lartë. Ka mbështetje të plotë nga bashkësia ndërkombëtare dhe nga qytetarët. Çdo ditë kur i takojnë në rrugë, qytetarët më përshëndesin dhe më thonë: "Prokurore, mos u dorëzoni, duroni, mos lëshoni pe." Kam treguar dhe dëshmuar se nuk ka të paprekshëm për mua. Kam pasur lënd për ish zyrtar politik dhe zyrtar të tanishëm. Në mandatin tim, drejtësia ka qenë mbi të gjitha. Për këtë arsye duhet të jem përsëri në krye të kësaj prokurorie. Kandidati Edmond Neziri vjen nga prokuroria e Shkupit. Thotë se ka përgatitur program të cilin ua ka dërguar këshillit të prokurorëve kolegëve prokuror, prej të cilëve pretë mbështetje. Sipas programit, planifikoi rritjen e dinamikës së veprimit të qendrës për hetim të prokurorisë për ndjekje të krimit të organizuar dhe korrupsionit, intensifikimin e hetimeve financiare, transparencë në procedura, fuqizimi i personelit dhe i burimeve materiale të prokurorisë, përgjegjësi etike dhe përmirësim të bashkëpunimit me të gjithë institucionet si me MPB-n, Policinë Financiare, Agjencinë për Zbulim Financiar dhe Komisionin Antikorrupsion. Në një intervist për A1 On, kandidatja Desa Paunovska tha se duhet të ndryshohet mënyra e funksionimit të kësaj prokurorie. Mënyra e punës të prokurorisë për ndjekje të krimit të organizuar pa tjetër të ndryshohet. Aty ka prokuror që janë jashtëzakonisht të mirë, din punën e tyre dhe punojnë në lëndë të rënda. Megjithatë, ka një pjesë të prokurorëve të cilët nuk janë të rritur, nuk duan dhe nuk kanë dëshirë të punojnë. Kjo gjë patjetër të ndryshohet. Nuk i drejtohem Vilmës, por në kohën time prokuroria për krim të organizuar, kolegët e quanin agjenci turistike dhe ende nuk kanë përshtypje se është ndryshuar mendimi. Kandidati tjetër që nuk arritëm të bijem në kontakt është prokurori Islam Abazi nga Gostivari. Mandati i shefës së suspenduar Ruskovska zgjatë deri më 14 nëntor, ndërsa për zëvendësimin e saj të përkohshëm me 29 gusht është emëruar prokurori Trajçe Pelivanov.